Ndërkohë kam në lidhje të drejtë për drejtë për të komentuar gjithçka ndodhi deri në këtë moment, por dhe çfarë do të ndodhë në vijim, drejtorin e Faktor.al, Lavdrim Lita. Lavdrim, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Tashmë me 75 votat e majorancës, i është hequr imuniteti zotit Berisha, është ndoshta hera e parë në 33 vite që Sali Berisha është pa imunitet. Po, sot u krye një formalitet nga kuvendi, pasi Komisioni i Mandateve dhe Imuniteteve miratoi dy relacione, një të Partisë Socialiste dhe një të Partisë Demokratike Zyrtare. Sot u krye një formalitet, por vatrat që mendonin grupi i rifemilimit për të ndezur tek SPAK-u, tek kuvendi dhe jashtë saj nuk ndodhi, edhe pse shërbimet partnere kanë informuar deputetet dhe kryetarëve të grupeve për një skenar dhune që ishte përgatitur dhe me zbulimin e këtij skenari grupi i rifemilimit ka hequr dorë nga këto akte dhe sigurisht gjithçka pastaj ka shkuar në një formë më të qetë dhe më normale në këtë anormalitet të kuvendit. Edhe brenda ambienteve të parlamentit duket se deputetët ishin jo aq aktiv, duke përjashtuar deputetin Flamur Noka, deputetët tjerë ishin thuajse inaktiv në atë betejën, duke parë se çfarë ka ndodhur në seancat e shkuara. Po, duke sikur ishit të dorëzuar, edhe për faktin se mbështetja jashtë kangjëllave të kuvendit ishte shumë e vogël. Unë kalova aty dhe monitorova pak protestën, mund të ishin 400-500 militantë. Por ajo që më bëri përshtypje dhe më e trishtueshme ishte fakti që qytetarët e Tiranës kthenin kokën nga krahu tjetër dhe nuk i hidhnin sytë protestës dhe kuvendit. Pra, për ta, sikur nuk ekzistonte si çështje dhe ishin të pa interesuar për këtë zhvillim. Dhe kjo është shumë e trisht për mua, që kam ndjekur 15 vite protesta si të PS-s, si të PD-s, ku qytetarët arrin të kthejnë kokën nga krahu tjetër dhe mos të shikojnë asnjë deputet, asnjë qeveritar me sy, dhe ulin kokën dhe ecin drejt punëve të tyre. Pra, do të thotë që protesta nuk bëhet për ta, nuk bëhet për interesat dhe hallet e tyre, por si që kemi kuptuar, bëhet për hallet dhe interesat dhe një personi i cili ka 33 vite që i shmanget drejtësis dhe logaridhënjes me drejtësin. Mungesa e deputetëve të Partisë Demokratike në këtë seancë? Po, deputetet e Kuvendit të Shqipërisë janë informuar nga shërbime informative partnere se do kishte skenare dhune dhe sigurisht këshilloi, sugjeroi të mos provokonin me prezencën e tyre dhe mund të ishin ata subjekt dhune në rast se do të shfaqeshin në dyert e kuvendit dhe kjo është mangur dhe normalisht kur është mangur ky skenari i përgatitur për të goditur deputetët e tjerë të opozitës, gjithçka ka shkuar siç thash qet, sepse nuk ishte menduar për të ndaluar seancën, por për të krijuar një lajm tjetër që do fshitë lajmin e 75 deputetëve të PS-s që hiqnin mandatin zotit Berisha. Deputetët e mbështetës së zotit Bardhi sërish sot nuk i bashkuan protestës të zotit Berisha, madje nuk patën asnjë komunikim me gazetarët jashtë ambienteve të parlamentit, më pas erdhi një reagim në rrjetin social Twitter nga gazetar Bardhi. Çfarë do të ndodhë më pas me ta? Ata kanë ngelur sanduiç tani sepse militantët e Berishës nuk i pranojnë, i quajnë tradhtar, me Partinë Demokratike nuk i lidh më asgjë. Sigurisht sot kishin ngelur jashtë derës së kuvendit dhe tentonin konfrontoheshin me gardistët edhe në derën kryesore dhe në derën e dytë nga mbrapa për të tërhequr vëmendjen sadopak që edhe ata ekzistojnë në kuvend. Mendoj që sot për sot ata janë në një kaps logjik dhe kjo duket ashiqare
në komentet që bën Gazbardhi dhe eksponent të tjerë të ati grupimi, që thonë që ne marim pjesë vetëm në protestat kundër Edi Ramës, për të thënë që protestat e Berishës nuk janë kundër Ramës, janë për të mbrojtur Berishën. Pra, edhe aty ka një kundërthënie dhe një kaps logjik për këtë grupim. Çfarë ndodh më pas? Kjo është seanca e fundit e kuvendit për këtë vit, rikthehet në javën e dytë apo të tretë të janarit. Çfarë mendon se do të bëj grupimi i Zotit Berisha apo deputetët e mbështetës të Zotit Bardhi, Zotit Berisha, cili do të jetë aksioni në vijim në këtë ditë? Me të zbardhur vendimi i kuvendit, SPAK-u do ketë mundësi në dorë letrën, shkresën dhe si pas si them, interesit të dosjes, mund të aqoj në gjykat, ose mund të baj pezu për të ushtruar në një moment të dytë. Pra ne nuk kemi, do të nuk të ketë një logik automatike të vendimit, pra heqjes imunitetit dhe dërgimit të shkresës në gjykat. Mendoj që kjo është në diskrecionin e SPAK-ut dhe të dy drejtuesve të dosjes Kraja dhe Milonari, por këtë do të shikojmë në vazhdim. Ajo që presë unë është që faktori ndërkombëtar me heqjen e imunitetit të Berishës, që është fiksi ajo pileta në një dhomë e mbushur me ujë që zbraz ujin dhe e heq ujin nga qarkullimi, dhe mendoj që do të kemi në janar komente apo deklarata në favor të opozitës reale, që janë partit jashtë spektrit të Zotit Berisha, jashtë ndikimit të Zotit Berisha, sidomos për ndalimin e ndryshimit të ligjeve apo të rregulloreve për sa i përket komisioneve hetimore parlamentare. Pra, unë pres një reagim ndërkombëtar në momentin kur parlamenti zbardh vendimin e heqjes së imunitetit dhe Zoti Berisha është një qytetar si gjithë të tjerët që mund të përballet dhe duhet të përballet me drejtsinë. Pra, nuk do jetë në fokusi i çështjes Berishës, por do jetë fokusi i një ekuilibri politik ku edhe opozita ka rolin e saj për parlamentin funksional, do më thonë me komisione hetimore parlamentare dhe me aktivitet tjetër. Agenda Zotit Berisha do jetë kjo që është sot, pra mini akte revolucioni, pra do të zgjasin në kohë derisa mund të krijohet një momentum, që për momentin nuk duket, sepse njerëzit nuk po i ndjekin dhe siç e thash më herët, njerëzit po kthejnë kokën nga krau tjetër dhe nuk po i hedhin syt tek Berisha dhe tek militantët e tij. Me 27 është parashikuar protesta e rradhës, të paktën këtë ka bërë të ditur Zoti Berisha ditën e hënë, para gjykatës së lartë, ku pritet të diskutohet dhe të merret një vendim sa i përket çështjes që tashmë njihet si vula e Partisë Demokratike. Mendon se atje mund të ketë tensione? Mendoj që Zoti Berisha e ka humbur davam me drejtësinë. Ata e kanë provuar edhe një herë tjetër me protesta në dyert e gjykatave, por nuk mendoj që mund të ndikojnë tek vendimi i gjykatës, pasi vendimi në gjykatën e lartë është kolegjal, pra do jenë tre gjyqtarë, dhe me datën 27 është seanca parë, mund të jetë seanca e parë dhe e fundit, ose mund të jetë seanca e parë një serie seancash që do ta shikojmë në vazhdim. Por mendoj që protestat në dyert të gjykatave në SPAK janë shumë ndryshe nga protestat në dyert e parlamentit, sepse do të thotë që jemi në kushtet kur një subjekt politik e regjistruar e pa regjistruar hynë në ilegalitet politik dhe përdorë metoda leniniste për t'i bërë presion shtetit me akte të ndryshme. Pra, do kemi një opozit apo një grupim ekstra parlamentar që do të përdorë gjithçka dhe sot ai skenar që ata kishin përgatitur për dhunë mund të shkontuar në kohë
si që thash për pasi informacioneve të sakta, arritën ta çmontonin dhe nuk mendoj që protestat e tjera do lejohen të jenë me këto skenare të dhunshëm. Lavrim, falenderoj shumë që ishe me ne. Faleminderit. Mirë.